regjistruar e popresin me shatë radhës të nështrohen procesit të konvertimit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ljomir Abdixhiku, ka vazhduar t'i prezantoj projektet që po zhvillohen në komunat që qeverisen nga kjo parti. Sot, a i ka zgjedhur që ta prezantoj rrugën e re që po ndërtohet në Istok, Bjeshkët e Moknës, e cila është e gjatë 19.1 kilometra. Abdixhiku tha se LDK-ja ka tjetër vizion atë të zhvillimit dhe mirëqenjes. A i shkruajti se temat e tjera të thata për plot mlef e uretje, sharje e përplasje, po mbajnë shtetin e shoqërisë. Peng të tash e 4 vjetë. Da i këti postimit...